Tani jam duke udhëtuar për në Hagë, me ftesë dhomave të specializuara, jam i ftuar për intervistim. Gjykata speciale është sfidë përballë krimeve maskabre serbe, por në njëjtën kohë është edhe një moment ndërkombëtar për të rikonfirmuar pastërtinë e luftës së popullit tonë, luftës së ushtrisë shtirimtare të Kosovës. Çdo luftëtar i lirisë është krenar që ka pasur fatin të i shërbeja dhejut vetë. Edhe une, jam shumë krenar, e falenderoj Zotin për këtë, dhe duhet të them, të rikonfirmoj edhe njerë, me asë një gjë, nuk e ndroj asë një pjesë të asaj jetësime krenare. Historia ushtrisë shtrimtare të Kosovës është historia e së drejtës e popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. Faleminderit shumë. Okay.